Ndërkohë, Bashkimi Evropian ka apeluar sërish për dialog në funksion të zgjidhjes së krizës politike. Përmes ambasadorit Luigi Sorega, Bashkimi Evropian i ka bërë thirrje qeverisë dhe opozitës të bëjnë kompromis. Ambasadori i Bashkimit Evropian në vendin ton Luigi Soreka ka bërë një thirrje për palët politike pas krizës në të cilën ndodhin si pasojë vendimit të opozitës për të djegur mandatet e deputetëve. Duke folur për media ditën e sotme pas një aktiviteti ku ishte i pranishëm ambasadori, bëri thirrje për dialog. Gjatë vizitës së zonjës Ruiz Calavera ne patëm disa takime vërtet të frytshme. When we met the government, we invited the government to establish a dialogue with the opposition on electoral reform. Kur u takuam me qeverinë, me majorancën, e ftuam atë që të bisedonte pra me opozitën në lidhje me reformën zgjedhore. And we invited the government to take those initiative in the area of electoral reform which are under their competencies, to be clear that they don't need legislative change in the parliament. Dhe pra e ftuam pikërisht që të krijohej ky dialog me opozitën dhe e ftuam po ashtu që të merreshin masa në ato fusha të cilat janë në kompetencë të tyre, pra për të parë që të ishim të qartë që nuk ishte nevojë për disa ndryshime legjislative. Po ashtu ai komentoi dhe reformën zgjedhore për të cilën tha se mund të kryhet me ndryshime legjislative, por edhe me hapa që ndërmerren nga ana e qeverisë. Ai kërkoi që qeveria të marrë masa lidhur me shitblerjen e votave dhe ta adresojë rekomandimet te OSBE-ja.